Mirë mëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Do t'jemi edhe sot bashkë për 3 orë radhasi për të paraqitur të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Do t'a nisim me situatën në lindjen e mesme fillimisht, duke qënë se transmitimi ynë i sotëm do t'jeti ngarkuar me aktivitete politike, po gjithashtu në qendër të vëmendjes është edhe arrestimi i kreut të partisë Liris, zotit Ilir Meta, ditën e djeshme. Do të diskutojmë gjatë për gjatë këti transmitimi. Fillimisht do të nisim të diskutojmë me rreth situatës në lindjen e mesme. Kam kënaqësinë të kem në një lidhje direkte zotin Mustaf Bajrami, njohës i çështjeve ndërkombëtare, teolog i njohur. Mirëmëngjes zoti Bajrami, mirë se vini në Breaking. Mirëmëngjes, faleminderit shumë. Sipas analistëve të marrëdhënieve ndërkombëtare, Izraeli apo në përgjithësi lindja e mesme është duke shkuar drejt një lufte apokaliptike, le të themi. Pse qeveritë arabe nuk po bëjnë asgjë për ta shmangur këtë luftë dhe le të themi këtë tension kaq të madh, këtë situatë që po bëhet çdo ditë dhe më shqetësuese? Dhe a është e vërtet se vendet arabe po i gëzohen, le të themi, në një farë mënyrë shfarosjes së Hezbollahut dhe shiitëve në Liban? Pyetje interesante, e gjerë, që në fakt përmbledh gjithatë çka është duke ndodhur tani në lindjet e mesme. Vërtet, lindja e mesme e pasaj edhe e gjithë bota është para një lufte apokaliptike. Pse të quhet apokaliptike? Sepse ato që tani është duke i bërë Izraeli nuk është duke i marë parasysh as pak pasojat, ndoshta i bindur se do të fiton luften dhe do t'i mund 400 milion arabët, apo edhe ndoshta për shkak se është futur një qërsokak nga i cili nuk mund të dilet dhe duhet të shkohet deri në fund me humbje ose fitore. Netanyahun unë e kam cilësuar, e kam quajtur si një ndër kryeministrat, dhe jo vetëm si kryeministër, një ndër persona që më së shumti deri më sot e ka dëmtuar Izraelin, shtetin e Izraelit dhe popullin hebre, që nga themelimi i shtetit të Izraelit në vitin 1948 dhe që nga koha kur për afër 200 vitet e kaluara hebrej popullonin ta kishin një pullaz mbi kokën e tyre në lindjen e mesme. Këtë që jemi duke e parë në Gaza fillimisht dhe tani në Liban, natyrisht më nuk mund të flasim për një luft midis Izraelitve dhe Hamasit, si quhej vazhdimisht, e të cilën terminologji unë pandërprer e kam kundërshtuar, se nuk është fjala luft kundër Hamasit, por është luft kundër palestinezve në tërsi, dhe tani lufta kundër Hizbullahut, si që quhet, po është njës kundër Hizbullahut, por është luft për shtrirje teritoriale të Izraelit drejt kufive të asaj që po e quajnë tokë e premtuar për hebrejt nga Zoti i Madhreshëm. Pra është një luft më shumë se rajonale, reflekset e së cilës po ndjehen në gjdo cep të botës. Përse e bën Izraeli këtë, çuditërisht i mbështetur në disa citate të dhjatës së vjetër, të Biblës, të pjesës së parë të Biblës, të cilat i interpretojnë gabimisht, i interpretojnë qëllimisht gabimisht për realizimin e asaj politike megalomane e cila është shahdamari dhe substrati kryesor mbi të cilën është ndërtuar politika e Netanyahut dhe e kësaj qeverie të krahut të djathtë tepër ekstrem. Arabët, pyetja juaj më ra diçka shumë interesant në vesh, kur thatë se a është e vërtet që vendet arabe po i gëzohen shfarosjes, demolimit të Hizbullahut. Po, janë disa vende arabe, mos të them të gjitha, të cilat e shikojnë me një farë doze gëzime për fundimin sa më të shpejt të Hizbullahut dhe atë për dy arsye. Shumica dërmuse e arabe janë sunnit,
të medhebeve të ndryshme sunnite, ndërsa shiitet ose Hizbullahu është shiit i medhebit islamik shiit në jug të Libanit, si që ka shiit edhe në Irak, ku shumica janë shiit, edhe në Jemen, edhe në Bahrein dhe në disa vendet të tjera të botës, në base edhe në Afganistan. Kjo është e para, pra një luft të cilën forcat armicore kunder islamit dhe muslimanve e kanë ndezur fitilin e luftës dhe betejes midis shiitve dhe sunnitve, natyrisht për t'i sunduar dhe shkatruar edhe më letë dhe për të qitur... Pra le themi është një luft agresive edhe ndërmjet rrymave. Natyrisht, natyrisht, luft agresive në mes rrymave, tani për tani, nuk është luft frontale, por është një betejë gjeokulturore midis persianëve dhe arabëve nga njëra anë dhe në anën tjetër midis shiitëve që Irani është shumicë, dërmuese dhe arabëve sunnet. Dhe arsyeja e dytë, pse arabët i gëzohen vrasjes apo demolimit, shfarosjes së mundshme eventual të Hizbullahut është se me rënimin e Hizbullahut Irani si një fuqie rajonale do të humbë ose do t'i zbehet influenca e saj në lindjen e mesme. Dihet mirë fili se Hizbullahu ushtarakisht është disa herë më e fort edhe se vet ushtria e Libanit dhe se vet Libani natyrisht me ndihmat të cilat Irani vazhdimisht i ka dhuruar edhe materialin e miliarda dollar, por edhe në armatim me mija, thuhet se me 10 mija raketa të kalibrave të ndryshme i posedon Hizbullahu, ose si dhurat e ardhur nga jashtë, ose si mundësi për prodhimin e tyre brenda brenda tokës Libanit. Shikuar në përgjithsi, pra, Izraeli synon atë që është duke e vepruar për të dalur më tutje dhe një pytje është mase rëndësishme që kove të fundit veç ka filluar të lansohet në përqarqe akademike analitike rreth lindjes e mesme se a thua Irani pas vizit përgjat vizitës se ministrit të jashtëm që i bëri tri vendeve të gjirit përsek dhe disa vendeve arabe, a thua kjo vizit ishte vërtet vrejtja përfundimtare e Iranit se do t'i sulmoj vendet arabe, e sidomos Arabin Saudite dhe Emiratet e Bashkuara Arabe, nëse këto vende në një mënyrë apo tjetër do ta ndihmojnë Izraelin përgjatë goditjeve të premtuara amerikane dhe izraelite se do të goditet Iranit.